zonja dhe zotrin, halexhesha dhe halexhin, mirë se frekuentoni falas në këtë emision të paçmueshëm. Ndërkohë që po adhuroni me ëndje portretin tim fisnik, do ju sugjeroja të ndërprisni për një çast këtë kënaqësi galopante. Të hidhni syt në kuleta tuaja dhe të vrisni mendjen se cili është shkaku real i asaj hapësire boshe që ka zënë Meri Manga. Ullu kati, ullu se ta them unë atë shkakti, se ti e di që unë i bëj detyrat e shpis. Do të kishë i dashur jo t'i bënim bashk detyrat e shpis. Mune ti në shpit tënde, unë shpitime, se cilin shpit vetë, që dhe ti. Po një gjesh e sigurt, kushdo nga ne të dy, apo nga Sao, apo nga qytetarët që në ndjekin, ullet dhe i bënd detyrat e shpis me lavz dhe letër, kupton që ne si vënd jemi të vjedhur. Tik o tik, a nuk ke frikë? Frik nga qëfarë? Frik përse? Frik se them të vërtetën? Në regull, për e vërteta jote blasfemon hapur kundër Zotit. Nda i cilit Zot? E kam fjallën për Zotin kryeministër. Nëse kryeministër jonë, apo ndojnë kryeministër tjetër në botë, është homologu Zotit, unë jam ateist, vua. Të ndëruar mish, për para jush, deti i trazuar i revoltës populore, Adriatik Lapaj. Tiku, faleminderit që pranove ftesën. Shumë faleminderit ju për ftesën, ju ndjek me ëndje çdo të diel, dhe opozitarizmi juaj qytetar më bën dhe mua të motivojë më shumë. Lumë si ju, dhe mirë si unë që s'kam këndjek asë një si unë. Dhe unë nuk të inspiroj vetëm ty, unë jam shëmbull frymëzimi edhe për vetën. E duat shmëndurisht atë gjenishë më del para pasyres, por gjithësësi, të kalojmë të pëtjet. Tiku, si? Si qfar? Si nisi protesta për çmimet dhe qfar kuptoni ju me protest? E para njerë unë me protest kuptoj një gjëndje shoqërore e cila duhet jetë e vazhdushme. Qytetarët e vëndeve demokratike, shikoni Greqinë, Francën e meradhe meradhe, duhet jenë tërkohës aktiv, tërkohës në përbauje me vendimarësit e tyre, dhe duhet kuptojmë që nga dita që marojnë zgjedhjet dhe 4 vitet që vinë, pra që jetë qeverisjes një vëndi, të gjithë duhet jemi në një farë opozite qytetare dhe në një farë protestet vazhdushme për çdo vendim i cili nacionon gjepin, jetën, shëndetin, interesat ton të përditshme. Kështu që protesta, si që mbani mënd, ka nisu në muajnë të torë, tek pu e mbani mënd ju. Sigurisht. Ka nisu në muajnë të torë, kundër rritjes e çmimit e energjisë elektrike, çmimit e ushqimeve, karburanteve, me radhë. Nuk ka ndaluar për asnjë çast, dhe kjo është ajo që duam të bëjmë. Një model të ri qytetar, ku protesta nuk ka një afat kohor, po qytetarët janë gati, sa do herë këta nacionojnë interesin ton, ne duhet jemi aty. Vërtet interesante. Do të kisha dashur të vazhdoja me pyetjen e radhës. Sigurisht nuk është një pyetje jemi, apo do me duhet a bëj. Tiku, sa? Sa duhet zgjas protesta? Jo, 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 jo. Sa i gjatë jam unë? Jo, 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 jo. Po qavu a folë se na qmëndë? Sa e shite protestën? A, ani, lere se këtu të përgjigjet fishta. Me keni mirë të mysin, me pas bish të apresin, po se patet a njësin, thot fishta. E përshëndesim fishtën në shofë se në shikon, për thonë që e bleu rama. Shikoj që shedi ka para, kjo s'ka diskutim, po unë Adriatik Lapaj, që kur kam ler, as jam shqitur e as jam bler dhe... Ka di, duhet kuptosh një gjë, në vëndet kapurat, mara pengë si Shqipria, nuk është e vështirë të bësharë miqë. Madje është shumë e thjeshtë, mjafton të thua është vërtetën. Dhe ajo që unë duhet të them është që me të vërtetat që po them, po të cënoj interesa, po heq lek nga gjepët dhe gjepat e tyre, dhe kjo më bën objekt target sulmi sigurisht të shumë grupeve interesi që po të cënojnë. Po një gjitha dish, nuk blien qytetarët e ndershëm të këti vëndit të cilët dalin shesh, blien ata të cilët heshtin ndaj pushtetit. E vërtet. Tiku, do të kisha dashur të kaloja në pyetjen më të gjatë që kam përgatitur për ty, por duhet të më përgjigjesh shkurtimisht. Pse? Pse? Pse e shite?
Pse e shita apo pse se shita? Pse nuk e shite, duke qenë se sa po e shpjegoj që nuk e shiti. Ose më sakt, pse e latë protestën kur nuk e shitet? Shiko, pyetja e sakt që mund të bëje duhet që e latë protestën. Falë për korrigjimin. Të lutem, mua as vetja ime nuk guxon të më korrigjoj. Por duke qenë se je djalë i mirë, po të pyes, a e latë protestën? Jo, nuk e lam protestën. Ajo që po bëjmë është me një grup të rinj, zonja zotrinj, vajza djem shumë të mirë, po mundohemi të mbijojmë një model të ri të reaguarit të qytetarëve. Dhe modeli i ri i reagimit të qytetarëve është që qytetarët duhet kuptojnë se duhet të dalin gjithmonë në mbrojtje të interesave të xhepit të tyre, të fëmijëve të tyre, të familjeve të tyre, kundër atyre të cilët u vjedhin lekët e ilaçeve, lekët e rrugëve, lekët e pensioneve apo rritjes të ardhurave të familjeve tona. Tiko, do të kisha dashur të di. Thonë që ju jeni të foltores. A jeni? Të fjales jemi, vua. Të foltores, po janë të fjales jemi dhe të foltores. Një lajmë tjetër që po qarkullon, i cili është ju keni lidhje me marsianët. A keni? A, po, shiko. Me marsianët kemi lënë një kafe javës që vjen. Kanë hyrë miqë këta të Jupiterit. Këta të Jupiterit, që jena boshok, u duhet të nxjerrë një leje ndërtimit e varrit bomit, si i thonë këta nga Tirana, vendasit. Dhe për t'i bërë presion bashkis, na kanë nxjerrë në protest. Tiku, je i madhë. Në në këtë humor brillant të zhanerit beskallakesk, për procesoj me pyetjen time të fundit. Tiku, si bëhet Shqipëria? Ose më sakt, a bëhet Shqipëria? Po sigurisht, sigurisht Shqipëria bëhet. Ky është një emision humori sigurisht, po pa diskutim që unë tani do them disa gjëra shumë serioze për mënyrën se si bëhet Shqipëria. Me kënaqësi. Shqipëria bëhet duke sankcionuar dhe garantuar garën, ku çdo i ri në këtë vend ketë mundësi që tani si jetën duke garuar. Dhe më të mirët të dalin në mjekësi, në jurisprudencë, në gazetari, në inxhinieri, në çdo fushë jetës, në çastin që më të mirët e kësaj republike ne u krijojmë mundësinë që të dalin dhe të udhëheqin fushat e tyre përkatëse, të gjithë do bëjmë një jetë më të mirë. Shqipëria bëhet nëse ne i shpajmë luftë atyre që e vjedhin Shqipërinë. Shqipëria Shqipëria bëhet duke e vrarë përfundimisht shprehjen që e kanë krijuar jo paqëllim, që Shqipëria nuk bëhet me shqiptar. Oh, po pse s'bëhet Shqipëria me shqiptar? Mos jemi gjë njerëz me bishtne. Shqiptarët kudo shkojnë shkëlqejnë. Pse? Se ka garë, ka sistem, ka meritokraci, ka vlerësim të dinjitetit njeriu. Shikoj shqiptarët në Itali, shikoj shqiptarët në Kanada, shikoj shqiptarët në Amerikë. Në 20 vite ja kanë dalë të bëjnë dhe të krijojnë standard jetese të njëjtë me ata të cilët kanë gjyshit, stërgjyshit dhe katra gjyshit atje. Nuk ju heqë asë në presje. Faleminderit për këtë lumë të vlefshëm argumentash dhe mendimesh. Zonja dhe zotrinj, me këtë konkluzion brillant, po e mbyll emisionin tim elegant edhe për sonte. Kujdes! Nëse doni të roni, mësoni të reagoni. Natën e mirë. Faleminderit.